bashkëmundurisht të dashuruar, Melissa dhe Andy i shprehin publikisht dashurin njëri tjetrit. Me fjalët më të ëmbla, Andy dhe Melissa kanë mbetur çifti i vetëm nga emisioni i dashurisë, edhe pse janë krijuar pas daljes nga programi. Dyshja simpatike. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke në ditët e tyre më të lumtura dhe nuk ngurojnë të shprehin publikisht dashurinë për njëri tjetrin. Së fundmi, ka shumë Melissa që publikoi një fotografi së bashku me Andin dhe mbishkrimin e la pa fjalë. Dashuroi se sa mirë rritemi bashk në çdo aspekt, me uljet dhe ngritjet tona, ama gjithmonë më të fort, unë dhe ti, pa pasur rëndësi se çfarë flitet e çfarë bëhet nga ana tjetër. Andi edhe 100 tjetë, ti kisha pas, 100 tjetë, do të kisha zjedh, ka shkruar Melissa në këtë postim të ëmbël. Nuk ka munguar reagimi me njëherë shumë i Andit, i cili ka shkruar, të dua shumë dashuria e jetës time.